Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë të Breaking, do të vijojmë të flasim për kodin zgjedhor, ndryshimet që pritet të bëhen në kuadër të reformës. Pra komisioni posaçëm është mbledhur, ka zhvilluar sot mbledhjen e dytë. Un kam zonjat Laila Përnaska dhe Mirela Karabina në këtë bisedë si dhe avokatin Përparim Çaça. Përpara publicitetit ju po përmendit problematikat që ka shkaktuar pasja e listave të mbyllura, ju theksuat se kryetarët jo vetëm i kanë monopolizuar, por janë shitur dhe bler mandatet. Janë bërë pronar edhe të kandidatëve dhe të listave. Dhe një problem shumë madhor që do një emergjencë të ndryshojë, edhe kurse si nuk duhet pranoj që të hyet në raundin që vjen me këtë loj formati, që procesi është 100% i kontroluar nga partit politike. Partit politike e kanë ka përfyti procesin zgjedhor, fusin durët, bëjnë zullume, bëjnë pisliqe. Qëla është zgjidhja? Zgjidhja është numërim elektronik edhe një proces i administruar nga KQZ-ja me përfaqësim jo politik, që ka formula nga më të ndryshmet, ka eksperiencë nga më të ndryshmet. Me ekspert të kontraktuar jashtë politikës? Absolutisht, po, partit politike nuk kanë punë fare me procesin. Fare, zero. Dhe kjo gjë duhet të ndryshoj urgentisht. Numërimi elektronik është gjithashtu një domosdoshmëri dhe unë jam pro edhe votës diasporës, mu më kanë përqyë sot... Detyrim pushtetues tash. Edhe këto, po sigurisht që është vendim pushtetues, nuk është më çështje dëshire ose vullneti partish politike, edhe propozimet që bëri zoti Ali Beaj, unë jam totalisht dakord, por... Sa do jetë vullneti për t'i çuar deri në fund dhe sa do arrihet të bëhet një trysni pozitive, jo vetëm brenda parlamentare, por sa më gjërë me gjithë aktorët dhe shoqërinë civile, për të bërë real ndryshimin, se nuk e duan ndryshimin. Është e sigurt ajo që tha dhe avokati, që këtë as PS-ja nuk e do, edhe duket që edhe pjesa e rithemelimit nuk e do. Të pak të ndër i tani rithemelimi është justifikuar për mos pjesmarje, për shkak të bashkëdrejtuesit, sepse... Nuk justifikohet, to janë emergjenca kombëtare, to janë interesat kombëtare, janë interesat të shoqërisë shqiptare, nuk janë interesat të partive politike. Jeshtë të shtoj vetëm diçka, në lidhe me listat e hapura, vetëm një sekund, vetëm, jam barova, në lidhe me listat e hapura, fatikisht do t'ishte rrisi nëse do ndote, sepse realisht, pse them që partit e mëdha ose kryetarët e partive të mëdha të forta nuk e duan këtë. Po ju jap vetëm një element. Në Kosovë, Vjosa Osmani nxori në pension Ista Mustafën. Sepse realisht me listat hapura mori më shumë vota se sa vetë kryetari. Ishte e votuar shumë. E imagjinoni se çfarë do të ndodhë në Shqipëri kur një person tjetër, një hapet kapitulluri, o vlla. Mbet, nuk ka më ai kryetar. Cili kryetar të rrezikuar? Të lutem. Hapet një kapitulluri, po na do dua. Nëse do po flasim nëse do kemi realisht një votë ashtu siç duhet. Pra realisht nuk kishte më dhe nuk ka legitimitet më kryetari. Pra nëse ai merr më pak vota se një person tjetër tek partia nuk ka legitimitet. Hapet cikliri edhe brenda partive politike. Dhe dyta, në lidhje me aleancat, unë dëgjova sot fatikisht edhe retorikën e zotit Shehi. Po ja sa të përfundoi avokati. E përfundova. Shehi në lidhje me aleancat me partitë tjera. Po. Ose me koalicionet. Dakor, unë jam shumë dakord dhe pëlqej dhe modelin politik, qoftë edhe me qasje populiste që ka zoti Shehi, me të drejtën, por realisht ai është vetë produkt dhe është deputet pikërisht i këtij sistemi. I listës mbyllur. I listës mbyllur. Përndryshe, unë do doja shumë që ta provonte veten realisht me listat hapura. Po ai është i gatshëm që ta provojë derisa e propozon. Pikërisht, unë këtë do të gjithë jemi të gatshëm. Sepse çfarë ka ndodhur? Kanë qenë strukur brenda listës së PD-s dhe më pas në fushat. Absolutisht. Duhet që e kanë gati. Për shkak të këtij sistemi që e pamundësojnë ta marrin. Po jo vetëm, jo vetëm. Çu i kanë marrë? Mund të dilin dhe vetëm, por nuk kanë fuqi elektorale, paktën nuk kanë pasur. Urojmë që tashmë nëse do bëhet me listat hapura, ta provojnë dhe ta shikojmë nga vermoshi Konispol se sa vota marrin. Jam shumë dakord. Për këtë më pëlqen. Edhe mua më pëlqeu shumë deklarata e zotit Çeu. Tani jo vetëm aq, edhe dy ka futur vetëm PD-u ka dy deputet, kur në fakt po të shikosh votat, nuk e dim se me sa vota vjen. Hapet gara për gjithë. Dhe ky është problem shumë i madh. Partitë vogla kanë përfitu vetëm që të fusin veten e vet kryetarët në listën e dy partive të mëdha, ke PD-ja kanë futur gjithë në të gjitha raundet dhe janë bërë deputet. Pa lidhje fare as me votat, as me procesin, as gjë. Zonja Karabina, u përmend çështja e administrimit të zgjedhor apolitik. Pse nuk e keni një nga kërkesat për sa kohë në fakt e keni lançuar? Edhe njëherë të lutem, nuk e dëgjova. Administrimi zgjedhor të mos jetë më politik, theksoi zonja Përnaska, në fakt edhe ju e keni lançuar, por nuk e keni një nga pikat që jeni ulur në këtë tyres. Dakor. Partia Demokratike po
ka propozuar këto katër pika shumë të rëndësishme. Pra jemi nga lista të mbyllura, nga kryetarokracia, dhe ne po kërkojmë që të hapet ky proces dhe fakti që ne në studio të gjithë jemi të një mendje se kështu ka ndodhur, se kemi deputet pa peshë. Pra pa peshë, deputet të zgjedhur në format që janë zgjedhur deri më tani, të cilët nuk janë përfaqësues. Dhe Partia Demokratike ka propozuar pikërisht këto katër pika të rëndësishme ku ne bimë të gjithë dakord. Dhe ajo pikërisht kërkon këtë gjë, që çdo kandidat, çdo përfaqësues të matet atje tek elektorati. Nëse ai e zgjedh, e meriton të jetë aty. Dhe sfida e Partisë Demokratike sot është pikërisht kjo. Besueshmëria tek elektorati. Dhe besueshmëria kur nuk do vi pa boshtin moral. Kur nuk do vi pa njerëz përfaqësues, të cilët të dalin të kërkojnë votën dhe mbështetjen e tyre, por ato duhet kenë integritetin, duhet kenë reputacionin e mirë, duhet kenë arritjet e tyre. Ti japim një herë e përgjithmonë fund këtyre deputetëve, të cilët sot nuk i duhen as dreqit, sepse janë deputet jo përfaqësues, pa peshë elektorale, dhe s'ka se si ato që të marrim në qafë ata votues atje, të cilët i kanë besuar dikur, dhe sot ata me atë mandatin e deputetit që gëzojnë të bëjnë si të duan. Jo, do të thënë Karabina, kemi disa i kanë vetë aty, që ta dish. Për çdo hapje, për gjithë listash janë. Kta e sidomos. Po më mirë ishte Mirela deputete sot se ato që e majnë gorën mëllë edhe rrinë. Zonja Karabina, cilat janë pritshmëritë tuaja në lidhje me qëndrimin që do të ketë majoranca ndaj këtyre kërkesave që po diskutohen edhe po shqyrtohen në komisionin e posaçëm të reformës zgjedhore? Unë dua të sjell në vëmendje, më lejoni të sjell në vëmendje edhe punimet e komisionit të posaçëm që u ngrit për reformën administrative territoriale, edhe pse u investuan ekspert, u investuan edhe grupet dhe pjesëmarrësit, pra deputetët, në fund majoranca sa theksoj se nuk ka nevojë që të bëhen ndryshime dhe u rrëzua gjithçka ishte bërë prej muajsh në këtë komision. Ju i druheni që mund ketë një qasje të tillë sa kon nuk ka propozime konkrete që bashkërendohen me ju nga ana e majorancës? Unë besoj që ne po jetojmë në një tjetër realitet. Mos harrojmë që ne kemi po funksionon një pushtet dhe politikanët tan fatmirësisht për ne në fakt janë duke u sjell tani të varur nga hetimet që po ndodhin nga struktura e posaçme antikorrupsion. Është një situatë krejt ndryshe nga ajo më parë. Të imponohemi majorancës, të gjithë ne, të forcat politike, shoqëria civile, qytetarët, po më po, është domosdoshmëri, ne të gjithë po artikulojmë që kjo është domosdoshmëri, sepse i hap rrugën një procesi komplet tjetër dhe krijon mundësitë që edhe në Shqipëri të kemi përfaqësues dinjitos tek ai parlamenti ku vendosen fatet tona. Ne gjithë ta artikulojmë, si ka mundësi që ne nuk e realizojmë dot këtë gjë. Pra, është vullneti politik i munguar totalisht, është për interesa. Dhe sot ne po e shikojmë se si veprohet për interesa të ngushta, nuk po ka absolutisht, ju kanë erur syt, po e bëjnë përballë mediave, hapur fare, për interesa të ngushtë nuk mund t'ia din fare se çfarë ndodh me elektoratin, se çfarë ndodh me shqiptarët. Në një kohë që ju e keni parë se si ka kaluar buxheti, pa asnjë llogaridhënie, se si lëvizej buxheti dhe ne nuk marrim vesh asnjë gjë. Dhe rëndësishme është që për mirëqenien tonë, për investimet në arsim, në shëndetësi, në bujqësi, nuk do ketë, por do të ketë përsëri vazhdimësi e kësaj politike, e kësaj ekonomie oligarkike, sepse kemi një majorancë, kemi një super majorancë që ndryshimet kushtetuese të 2008-s dhe kodi zgjedhor ja ka dhënë këtë fuqi dhe po bën sido. Mendoj që ka ardhur momenti që ne të imponohemi dhe do të ishit një zëmë i fortë dhe imponues nëse do të bashkohej çdo pjesë e opozitës për çfarë prej mos e 2 vitesh tashmë. Edhe ju media, ja shumë mirë që trajtoni, siç po e trajtoni tani. Ne jemi të gjithë në një mendje që këto duhet të ndodhin dhe po japim dhe arsyet që duhet të ndodhin. Partia Demokratike e ka primare këtë gjë, sepse në kushtet kur besueshmëria ndaj politikanëve, ndaj deputetëve, ka rënë, nuk ka do, më thënë jemi në kuotat më tulta, e ka prioritet reformës zgjedhore dhe nesër alternativë qeverisë, por duhet të rrit besimi i qytetarve tek Partia Demokratike e Shqipërisë, tek forca që unë përfaqësoj. Dhe kjo do të vi kur ne të merremi dhe të bëjmë gjëra të mira në shërbim të qytetarëve. Në moment që çdo gjë do jetë mbyllur, do jetë në shërbim të një grupi njerëzish, sigurisht qytetarët do na abandonojnë siç na kanë abandonuar deri më tani. Rënja e numrit të votuesve, largimi masiv i të rinjve dhe i qytetarëve nga Shqipëria e ka dëshmuar këtë gjë. Kështu që besoj që do të imponohemi majorancës dhe pikat që
i bashkon të gjithë. Të gjithë forcat politike i bashkojnë këto pika. Majoranca jo e ka thënë. Majoranca është ngjet mirë, është e fuqishme, nuk do ndryshim, puna është që ne të imponohemi atyre. Gjithë Partia Demokratike, partitë vogla, shoqëria civile dhe media. Po, nuk ka soi që përballë një presioni të tillë dhe majoranca, sepse dhe qytetarët e shohin dhe njerëzit të kuptojnë, të detyruar apo jo, mund t'japim voton, ndoshta ju gabim, por ato po e dëshmojnë që e qartë. Do të shohim me curinë e punimeve dhe po. Nuk është në shërbim të tyre. Do t'i ndjekim. Partia Demokratike. Po, po zonja Karabina. Nuk ka qëllim, ka vendosur, ka dorëzuar dhe propozime të tjera në mënyrë që ky proces ta realizojmë me më të mirën e mundshme, sepse me listat e hapura ne mund të kemi edhe rastet që në zonat të caktuara mund të ketë njerëz të fuqishëm, por propozimi i Partisë Demokratike për vettingun e politikanëve është i prap tjetër në mënyrë që të mos penetrojnë njerëz të lidhur me një çështje që ende nuk është konsideruar dhe ndoshta do marr shumë kohë. Zonja Pornaska, ne kemi bërë neve me që jemi ke vettingu. Kjo është e saktë, unë jam pro vetingut politikanëve, por është dhe një fakt tjetër. Jeni Shqipëria, pro, pa shini të mund, jo, pa, mund të realizohet në Shqipëri? Shoqëria na e ka bërë gjithë vetingut dhe na e bën në çdo sekond për çdo politikan, se ne duke qenë vend i vogël, ne e bëjmë skanerin se ku është secili, ku ka qenë secili nga ne para se ty në politik dhe ku është mbas x kohë në politik apo në pushtet. Dhe këtë gjë e ka qartë çdo qytetar, kudo që banon, raport me politikanët e vet. Skanerin e a kemi bë, a që duhet bërë dhe një skaner i një forme tjetër, që ofë vetingu, ose është skaneri që tashmë performsohet gjithmonë më shumë, që është spaku, si institucion që duhet bëj këtë loj kontroli, kjo është një anë tjetër. Janë të dy anët, po ne, si qytetar, vetingun politikanëve a kemi bë një, dhe i dim ku i ka, sa i ka, ku ka qenë, ku është, gjitha i kemi shumë qartë. Nëse do të ketë lista të hapura, po, zonja Karabina, po, për ta përmbyllur se duat kaloj pak tek zhvillimet e fundit në kampin opozitar. Po, po. Sepse gjithçka që ka ndodhur, ne jemi dëshmitar dhe është legjitimuar amoraliteti. Pra, me listat të mbyllura, me njerëz që nuk e meritojnë tjetër. Po ai kryetari që keti tani se po na bëni kështu. Ai kryetari që keti tani, pra ai ka bërë këtë tani, se nuk erdhën nga qielli këta kryetarët apo jo. Ai kryetari 10 vjet këtë ka bërë, ai që keni ju tani. Apo së shumë? Jo, ai nuk ka qenë. Ose ka bërë ai, ka bërë Berisha, kështu është? Ose është mbani çik përgjegjësi minimalisht për këtë lojë, se s'keni dash asnjëherë lista të hapura. Shqipqyr që po i doni tani, uroj që ta keni me të vërtetë. Por ti themi ca gjëra siç janë. Çiko, gjërat po ndodhin, dakord pra, gjërat po ndodhin. Propozimet janë të qarta. Kryetari i Partisë Demokratike zoti Lulzim Basha e ka artikuluar në gjithë këtë muaj lista të hapura vetëm të politikanëve duke filluar nga ai vetë. Po, pra, po. Besoj se tash këto janë qëndrime transparente, të hapura, konsekuente dhe besoj që ai duket sikur kanë nga qielli tani këta dhe da, ajo që ne vuajmë sot është pikërisht të politikanë të cilët ndryshojnë qëndrime dhe ne dhe mendojnë që elektorati i pari që ka ndryshuar qëndrim që nga zoti Basha pra, shqyr. Kështu që propozimet e Partisë Demokratike që janë besoj që do ta demokratizojnë këtë proces dhe i durojnë po ta thotë ti më do të them që puna është të lirë. Këto propozime i çojnë deri në fund. Po. E qartë. Propozimet pa diskutim. Dhe shpresojmë që ta çojmë deri në fund. Thash Partia Demokratike ka prioritet pikërisht për t'ia dhuruar krejtësisht e qartë ajo që ju keni propozuar zonja Karabina. Ndërkohë, pas mbledhjes së deputetëve dy ditë më parë, deputetëve demokratë në selinë e Partisë Demokratike dhe deklaratës së Gazmend Bardhit për bashkim të partisë, sot Bardhi dhe Noka kanë qenë në Shkodër duke vijuar takimet me elektoratin. Ju si e pat këtë lëvizje? Jo, në fakt dua të pyes si fillim avokatin Çaça që e kam në studio. Është kjo një njohje e Berishës si kryetar nga ana e Bardhit, pak ditë pas kthimit nga vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, apo zoti Berisha do të rrihiqet për t'i dhënë mundësi të rinve për drejtuar këtë subjekt? Personalisht, për mendimin tim, ka qenë e papritur, për mua të paktën, kjo lloj kthese ose kjo lloj qasje, po të kemi parasysh, unë e kam parë si një lëvizje pragmatiste e grupit e deputetëve të cilët nuk po dinin nga të shkonin as nga njëra anë, as nga ana tjetër. Sepse dhe një deputet, fatikisht pa struktur, është një deputet në ajër, se këta nuk janë deputet të cilët janë deputet pavarë, këta janë deputet të cilët vinë nga Partia Demokratike. Dhe unë personalisht mendoja ndryshe, minimalisht, të pak të nduke qenë se parashikon të dhe statuti, o flasi rrithemelimit, këta minimalisht mund të ishin një fraksion.
e kam menduar, e kam gjykuar që ndoshta mund të ishte një zgjidhje. Praktik. Edhe për ato qasje që kanë pasur edhe për zotin Berisha, që nuk tashmë ky grupim e një zotin Berisha kryetar. Ti themi ca gjëra, mund të vish për çaj si duash, e vërteta është kjo. Ky grupim e një zotin Berisha kryetar dhe për mua thjesht u është bër një lëvizje pragmatiste dhe thjesht të shkërkuar dhe këta e kanë menduar që të jenë kandidat për deputet me Bashën apo të jenë kandidat për deputet në rrethemelimin. E kanë parë si më për opsionin më të mirë, kanë parë këtë me rrethemelimin, i është dhënë kjo lloj filloi për mendimin tim të lutem. Kanë janë të bindur që zoti Berisha e qëndron paktit dhe nuk është si zoti Basha, që mund të japi fjalën dhe nuk e mban. Zoti Berisha ka treguar koherencë në atë pjesën e vet, i ka dhënë fjalën, do jenë deputet dhe kanë bërë televizor pragmatiste. Pik. Për mua e kanë ulur shumë stekën. Unë prisë shumë më tepër. Për mendimin tim. Të lutem ta mbaroj. Të lutem, të lutem. Dhe realisht e vetmja gjë që është bërë është kjo. Duke thënë që ne jemi këtu, po bashkohemi vetëm këtu, po nuk jemi Berishën, pastaj mund të rrim pak këtu ta shikojmë. Jo, jo. Thjesht është bërë ky bashkim që do duhet ta kuptojmë. Bashkimi çfarë është ky bashkim mekanik? Bashkimi do të ketë disa parime. Do duhet të themi çfarë janë thënë përpara, si jemi këtu. Duhet të ketë frymë. Çfarë frymë sjell dhe kush është pjesa që sepse përndryshe se ta di çka kanë një problem shumë madh të dyja palët. Madje edhe partia e Zojës Karabina ka një problem shumë madh po ashtu si rithemelimi. Jan cop në terren. Bravo. Nuk kanë struktura. Kjo është. Ta duhet fillojnë së pari këta zotrit, por edhe rithemelimi duhet dalin sa më shpejt në terren të ngrejë strukturat, se kemi edhe një problem tjetër. Po e kanë nisur zyrtare. Këta nuk kanë asnjë lloj strukture, po të kemi parasysh, këta nuk kanë asnjë godinë më. Këta nuk kanë asnjë sekretar partie përveç 5-6, të cilët duhet i ringrejnë. Po kështu dhe rithemelimi, t'jeni të bindur, nuk i kanë as ata. Do duhet të dalin në terren urgjentisht, ta fillojnë nga njësia bazë që seksioni dhe të ngrejnë partinë. Nuk bëhet vetëm aty në parlament. Ata parlamentarë kanë ardhur pikërisht nga ata antar pra nga baza. Dhe për mendimin tim është një problem shumë i madh. Organizimi i partisë është në pikë të hallit. Dhe fundit që ta përfundoj, por të dhënë një zgjidhje përfundimtare kësaj situate do të jetë vendimi i gjykatës, sepse kemi këto të dy copëza. Që për mendimin tim logo, që ta mbaroj këtë. Pse? Do kemi se zbën krijimin e një partie tjetër. Nëse rithemelimi nuk do ta marr vulën dhe logon, që gjasat janë të mëdha që mund të ndodhë kjo, realisht do krijoj një parti të ri. Nuk e kanë më shansin që të dalin me Partinë e Lirisë. Këtu do jemi, me koalicion, me mënyra tjera. Nëse do ndodhe kundërta, besoj që edhe zoti Basha do mundohet me atë pjesën e vetë të vogël të hapë ai parti për të thënë që jam edhe unë këtu. Po, jemi në minutat e fundit. Zonja Përnaska, jo, zonja Karabina. Pjesën që Partia Demokratike është në procesit, po mbyll procesin e riorganizimit të saj. Kështu që ne jemi ke strukturat, jemi të ndarë me grupe pune, unë për shumë jam në qytetin e Elbasanit, Partia Demokratike deri nga 15 marsi, po thua se e mbyll të gjithë procesin e riorganizimit dhe të riformatimit të saj. Ndërsa, për çdo deputet... A keni sot të dhëna në lidhje me antarësin, me mbështetësit që keni në teren në basë, zonja Karabina? Absolutisht, Na thoni dot një shifër? Është në bazë, është e riorganizuar, ju e keni pasqyruar dhe në mesë. E kemi pasqyruar. Keni qenë në disa zona në kryeqytet. Se nga 105 çu 75. Sa jeni aktualisht? A keni një të dhënë? Ju do të përfundoni në 15 mars të dhënat përfundimtare. Ne ju dëgjoj pa më radh, po mbaroi procesi i riorganizimit. E rëndësishme është që Partia Demokratike do dali shumë shpejt me partinë e saj të riorganizuar, me kandidatët për deputet dhe me programin. Kjo është e rëndësishme. Ndërsa, për pjesën më vjen mirë që zoti Përparim e ka kuptuar shumë mirë situatën, po e kurseu shumë. Unë këto e kam thënë, nuk e kam thënë sot, kam kohë që i them këto. Nuk është pragmatizëm, të lutem, është amoralitet politik që këto. Atë s'po hyn tash, se ta them çka ka thënë njëri për tjetrin. Mos e marrin çka ka thënë kryetari për të ama. Po, për ta përmbyllur, jemi në përfundim të minutazhit, zonja Karabina. Partia Demokratike ka orientimin e saj euroatlantik, e ka të qartë tashmë që është për qytetarët, me qytetarët, është një parti e shkëputur nga e shkuar dhe krah partnerëve dhe aleatëve. Kjo është Partia Demokratike. Ata deputet që sot kanë dalë nga Partia Demokratike, është ajo që folën për listat e mbyllura dhe për peshën elektorale, e kanë detyrim moral dhe institucional të shkojnë përpara përpara elektoratit dhe të tregojmë se kanë ndryshuar qendrimin sot. E qartë. Sot gdhien me një. Zonja Karabina, ju lutem. Nëse me tjetrin e kanë detyrim të dalin përpara demokratëve, sepse mandatin nuk e kanë personal. E qartë. Krejtësisht e qartë.
Hapja të mos i rikthehemi votave. Votimi elektronik. Mos i rikthehemi edhe një herë pikave. Ku deputetët të kenë peshën elektorale. E qartë. Zonja Përnaska, ju si shihni zhvillimet e fundit, edhe ato që unë citova, bashkimin e rithemelimit edhe mbështetësit e Gazmendbardit, edhe nëse do të ketë lista 100% të hapura, ju jeni shprehur se jeni gati për në gar. Po, në cilin prej grupimeve demokrate e shihni veten? Ashi e para mos më intereson fare karriera personale të individve kushdo që ofshin. Është totalisht jashtë interesit tim dhe jashtë interesit çdo qytetari, besoj unë, në këtë vend. Ajo që ka rëndësi për mua është fakti që në Shqipëri është një masë e madhe e njerëzve, e shtetasve që kërkojnë ndryshimin. Unë e preka edhe në fushatën e Tiranës, paktën në gjithë qarkun këtu, një energji shumë reale për ndryshim në qeverisje. Jo vetëm lokale, po tash i flasim për qeverisjen qendrore dhe është reale kjo lloj energjie. Fakti është dhe fatkeqësia që s'ka ditë ku të kanalizohet. Sepse kjo situatë brenda opozitës me këto lloj soptime, me këto luftë brendshme, me kaq shumë energji të stër harxhuar me këto lloj debatesh që për mua janë debate shumë më tepër mediatike se sa çkosh atje në terren, gjen një realitet krejt tjetër. Kjo realiteti dhe kjo energjie duhet të kanalizohet që këtu të vinë ndryshimit, bëhet rotacioni, kjo është e domosdoshme. E di kush më bëri përshtypje më e dashur? Një nga sondazhet e Zdaloshnjës është tash këto ditë të fundit. Shifrat ishin goditse, por shumë domethënse, që jepte PS-n, sigurt votohet sot që merrte na 36% dhe jepte që s'duhet fare të votoj 37%. Do me thënë, sot ti kja leqar thonë, për justifikime, jo kanë një kjashtë, jo si janë këtu, jo, sepse gjithmonë e më shumë ullet numri i votuzve. Janë këtu, duan ndryshimi, nuk besojnë asë një dhe deklarojnë që duan votën. Këto të kanalizojnë, duan të rionë, duhet të kryohet raporti i besimit. Unë jam e bindur që energjia e së djathës është prezente, kapacitete fantastike. Unë e dashur e puna në zemje, në fushatën për Tiranën, pa tjetër që jam gati të marë pjesë në një garë, që uroj shumë që do hapen listat. Se po su hapen listat, asë njëri nga ne nuk merë pjesë në asë lloj gare, se nuk ka garë. Deri sa nuk ka garë, nuk flasim do të për pjesë marje në garë. Basha po Berisha Bardhi. Presim që të hapen listat, të hapen... Unë respektoj gjithmonë ligjin. Pra Basha. Unë respektoj ligjin. Unë jam shtetase pra të tjeni kandidatë të shumë për Arabina. Dhe unë respektoj ligjin, kam punuar dhe do vazhdoj të punoj, jo vetëm për të djathtën, po për interesat e qytetarëve të asë një kryetari. Kryetarët janë të përkohshëm, shkojnë e vinë. Qytetarët janë aty, qytetarët ka nevoj për përfaqësim, qytetarët ka nevoj për ndryshim. Zonja Karabina, zonja Përnaska, shumë knajsi të kishim të prejti. Të lutëm, mund të një fjali. Ju thash që e keni një kandidate këtu të gatshme për partinë tuaj. Zoti Tata, knajsi. Që ta përfundoj, të lutem, thjesht diçka, për të parë se si është opozita sot, nesër na vjen në sekretari shteti Blinken dhe realisht është hera parë që ai nuk takon asnjë përfaqësues të opozitës, sepse realisht nuk ka që të takoj, këtë kemi në ngratën, këtë kemi një komandant me 10 ushtar, data jashtëzakonisht lodhur. Publicitet që jemi pas pak. Publicitet që jemi pas pak.